Ministria Libaneze e Shëndetësisë konfirmoi se 6 persona u vranë mëngjesin e sotëm nga sulmet ajrore izraelite në qytetin Nabatin në jug të vendit. Në mesin e viktimave, sipas BBC, është edhe kryetari i bashkisë së qytetit, i cili po merrte pjesë në një takim të ekipit të krizave që po mbahej në një godinë të komunës. 43 persona të tjerë u plagosën. Zyra e kryeministrit libanez e akuzoi Izraelin se ka shënjestruar qëllimisht mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Guvernatori lokal i tha gigantit mediatik anglez se shteti hebre goditi njëkohësisht edhe 10 objektiva të Hezbollahut në zonë. Sulmet erdhën pasi më herët Izraeli u rikthye për të parën herë pas 5 ditësh bombardimeve në Beirut. Argumenti i Tel Avivit ishte se ka pasur në objektiv armët strategjike të fshehura nga Hezbollahu nën tokë. Goditja e kryeqendrës së Libanit erdhi pavarësisht para lajmërimeve të Shteteve të Bashkuara, që e deklaruan hapur se kundërshtojnë shkallën e sulmeve izraelite në këtë qytet. Irani Sakaq, përmes ministrit të tij të jashtëm, Abbas Araghchi, e njoftoi shefin e Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, se Teherani është gati për përgjigje të vendosur, nëse Izraeli sulmon Republikën Islamike në shenjë hakmarrje ndaj sulmit të saj me raketa në 1 tetor. Lindja e mesme vazhdon të jetë alarmuar nga përshkallëzimi i mundshëm i luftës, teksa Izraeli lufton grupet e mbështetura nga Irani, Hezbollahun në Liban dhe Hamasin, grup palestinez i shpallur terrorist nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian në Gaza.